koalicioni opozitar ka pushuar së funksionuari realisht që pas zgjedhjeve vendore të 18 shkurtit të vitit 2007 dhe për këtë përgjegjësia kryesore është e leadershipit Partisë Socialiste. Mua më vjen sinqerisht keq që miku im Ilir Meta ju kthye një lojë të vjetër, që s'ishte as të mirën dhe s'është as në dëshirën e njerëzve. Dhe uroj me gjithë zemër që ai ta kuptoi se Shqipëria dhe shqiptarët janë të lodhur nga kjo lojë. Sigurisht që dyert tona janë gjithmonë të hapura për mikun dhe bashkëpunëtorin Ilir Meta. Rrugtimi i liderëve të SMAJT-s heri kalon ata në një kursi e heri kandar. Më 1 prill 2013, Edi Rama e Ilir Meta u bën sërish bashk. Si 1 prill kuptohet që nuk ka vlerë të bëjmë ndonjë deklaratë, sepse nuk e di se sa të besueshme do të ishin deklaratat. Po ne takime kemi vazhdimisht, edhe takimet janë mjaft konstruktive. Pak ditë më vonë, nga Shkodra, Rama Meta firmosën marrëveshjen paraelektorale, duke zyrtarizuar edhe largimin e LSI-s nga qeveria Berisha, që ky i fundit e pagzoi me aleancën e ngjalave. Në këtë 1 prill, 3 vite pas rilidhjes së tyre, dyshja e aleatëve duket se po i përballon ulje ngritjet e koalicionit, që për hir të së vërtetës nuk kanë qenë të pakta që prej vitit të kaluar. Kreu i LSI-s ngulte këmbë për impulse të reja dhe me qetësi e dashuri bëri ndryshimet e tij në qeveri, ndërkohë që Rama qëndroi stoik dhe miratoi pa kundërshti, të paktën në dukje, zëvendësimet në kabinet. Duke ecur në kop pak muaj më pas, Rama erdhi me dy ndryshime ministrash socialist. Gjatë kësaj periudhe, Rama Meta kanë këmbyer komunikime intensive sa në zyrën e kryeparlamentarit të mërkurave, sa në vilën qeveritare numër 30 të premteve. E pikërisht këtë të premte të 1 prillit 2016, aleatët e festuan veç e veç trevjetorin e rilidhjes. Meta ndodhej në kryesi, ndërkohë që agjenda e kryeministrit e ka çuar Ramën në Vlorë. Të mos jenë kujtuar vallë për këtë datë? Ndoshta, por ai që nuk ka harruar është Sali Berisha. Në një postim në rrjetin social Facebook, ish kryeministri uroi Edi Ramës ditën e gënjeshtrave, shoqëruar me fotografinë e Pinokut, duke mos e përfshirë në urimin e tij, plot ironi, aleatin tjetër në qeverisje, kryetarin e LSI-s, Ilir Metën.